Seth Brevin, ndër një prej dy punonjësve të ndihmës shpejtë që u përgjigj incidentit pranë dyqanit ushqimor Cup Foods më 25 maj të 2020-s, tha se kur mbriti kishte parë oficer që rinin mbi pacientin. There was a gesture made with your hand. What were you attempting to do at that point in time? Just have the officer move. A i dëshmoj se pacienti ishte 26 vjeçari George Floyd dhe se ish-oficeri policisë Minneapolisit Derek Chauvin vazhdo në të ndetim bante i gjurin bi qaf. When I could see where I was at. Nga pozicioni ku ndodhe, shavura re se a i nuk po merte frym, tha mëtej Seth Brevinder. Ish-shefi zotit Chauvin kritikoj përdorimin e zgjatur të forcës. Do you have an opinion as to when the restraint of Mr. Floyd should have ended in this encounter? Yes. What is it? When Mr. Floyd was no longer offering up any resistance to the officers, they could have ended the restraint. Në ditën e katërt të gjyqit ndaj ish-oficerit policisë, akuzuar për vrasje, dëshmoi edhe një tjetër punonjës i ndihmës së shpejtë që mbriti në vendngjarje ditën e incidentit. Derek Smith u tha anëtarëve të jurisë se bebet e syrit të zotit Floyd ishin zjeruar dhe se pulsi i tij nuk rrihte më. In lay terms, thënë qartë, mendova se ai kishte vdekur, tha punonjësi i ndihmës së shpejtë Derek Smith. Të dy punonjësit e ndihmës shpejti përshkruan një jurisë për pjekjet e tyre të pasuksesshme për të shpëtuar jetën zotit Floyd. Kur erdha në vendngjarje, ai kishte vdekur dhe e dërgova në spital. Zemra e tij nuk po rrihte më, tha Derek Smith. Më herët gjatë ditës, juria dëgjoi dëshminë së dashurës prej 3 vitesh të zotit Floyd. Ajo tha se ishte një djalë i lidhur shumë me të ëmën dhe tregoi se si ishte takuar me të për herë të parë. I was so tired. We had been through so much. My sons and I. Unë dhe djemtë e mi ishim shumë të lodhur, kishim hequr shumë dhe ishte një gjest shumë i ëmbël që një person i mirë vjen për të thënë, a mund të lutemi bashk kur unë ndihesha vetëm. It was so sweet. Zonja Ross gjithashtu tregoi se si kishte luftuar me problemet që u kishte shkaktuar varësia nga opioidet. Avokati mbrojtës i zotit Chauvin e pyeti zonjën Ross lidhur me modelin që ndiqte zoti Floyd në përdorimin e drogave, përfshirë edhe një rast ku ai shtruar në spital për shkak të një mbidoze. You did not know that he had taken heroin at that time? No. Avokatët e zotit Chauvin mbrojnë argumentin se zoti Floyd nuk vdiq nga përdorimi i forcës, por nga probleme shëndetësore dhe përdorimi i drogës.